Loja militare është rikthyer në spektakël, mirë për këtë herë ai kush është lojtari shkon automatikisht në nominim. Deri tani e ka hequr vetëm Luizi, I cili automatikisht është në nominim. Mirë po dëshira e tij është ta heqë dhe Kiara për të parë nëse publiku I do bashkë brenda. Kjo dëshirë Luizit e ka mërzitur shumë moderatoren, e cila është prerë se nuk e priste që ai t'ia thoshte këtë. Për mbrëmje së djeshme, Kiara është mërzitur me Luizin për këtë arsye. Kur e thua kështu, me tingëlloj keq, ta them sinqerisht, nuk janë banorët e tjerë që fletë kështu e bën lëra fjalësh, me mua mos flit me nën tekste, mos më fol më kështu, nuk më intereson se çfarë do të dal para dhe pas primit. Theja kaluam me Blidin, të shohim a do e kalojmë të herë, jam e mërzitur, u mërzitën nga ajo që dëgjova, u shpreh Kiara,